Faleminderit, faleminderit shumë. Okej, mbajeni një ritmin se tani po që do ju duhet energjia dhe bro ritma dhe... Ore, si ju kam parë me ato telefona në përduar, na keni bërë ndonjë foto apo jo? Një aty që shkatroi baterinë fare, ja, 2, 3, 4, okej. Bravo, tani po, dukeni shumë bukur, tani dukeni shumë bukur. Okej, ai ç'do të vi tani, në fakt është mbështetësi më i madh dhe një idhull për të rinë. Dhe ne e dim këtë. Chris, si thua? Taftojmë atë që i duket vetja akoma i ri? A? Tirana jon, gëzuar festën! Gëzuar, gëzuar, gëzuar! Gëzuar nga zemra atyre që na kanë ardhur sot. Në këtë fest që argëton nga Kavaja, nga Rogozhina, nga Vora, nga Kamza dhe nga bashkia jon e madhe, e bukur e fort e Tiranës. Dua në këtë moment të bëjmë atë ritualin që bëjmë gjithmonë. Përqafoni atë që keni në krahun e majt, atë që keni në krahun e djathtë dhe kuptoni që janë shokët tanë. Bashkëpunëtorët tanë, skuadra jonë, ekipi ynë, familja jonë dhe fitoria jonë e përbashkët. Fort, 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 fort! Dhe tani, dua që të shoheni të gjithë në këmbë dhe të japim një duar trokitje atyre që e themeluan Freshin, atyre që e drejtuan Freshin, atyre që i dhanë energjinë e bukur 31 vjetë për para, kur ishte e vështirë të ishte socialist, kur ishte e vështirë të krijoje këtë forum, kur ishte sfiduse të eci për para si një grup rinor i majtë. Falemderit, respekt, dashuri, mirënjohje nga zemra për të gjitha ta që themeluan organizatën më të bukur, më të fort dhe historikisht më fitimtare në politikën shqiptare. Forca, forca, forca dhe falemderit, mirënjohje edhe respekt. Sot jam shumë krenar, jo vetëm për ata që themeluan Freshin 31 vite përpara. Sot jam super mirënjohës për ata që ndoshta 31 vite përpara s'kishin lindur akoma, po janë sot pjesë e kësaj energjie të bukur që është organizata jonë, që është familja jonë, drejtohet nga Edi Rama, familja është Partia Socialiste e Shqipërisë, dhe ardhmja e kësaj familje është forumi rinor Eurosocialist i Shqipërisë, të rinj, europian, socialist, kjo është moto jonë. Mu bë zemra mal ku shikoj se si këshillat bashkiak janë sot të transformuar totalisht. Këshillat bashkiak sot me vendimin e Edi Ramës, kryesisë Partisë Socialiste, janë jo vetëm gjysmë burra, gjysmë gra, ashtu si që janë familje tona dhe shoqëria jonë. Po sot një e treta e këshillave bashkiak është për çuna dhe gocat e Freshit. Ndaj, kur dëgjova kolegët këtu, pyeta veten, pse jemi ndryshe nga tjerët? Sepse ne të rinë nuk i shohim si ata që mbajnë mikrofonin, që lideri ose lideria të bëjë një video në TikTok. Ne nuk i kemi aktivistët tanë që të djegin partinë e tyre, si shbën aktivistët e një partije tjetër, para njave kishën dhe ata për vjetorin e djegje selis. Aktivistët tanë nuk bëjnë konspiracion me telefon, se ju nxefe telefoni dhe mendojnë që i përgjojnë. Nuk vuajnë nga komplekset tila, nuk djegin shpinë e tyre, nuk janë aty si sfond për udhëheqësat, janë me fuqi reale, me vot reale, me vendimarje reale, në forumet ku meren vendimet për qytetet tona. Ndaj dhe angazhimi ju në qarkun e Tiranës, është ashtu si qëta Glinxheti, ashtu si qëta Maura, ashtu si qëta Roj, ne do të vazhdojmë që në këshillat bashkiak të kemi një kuotë për çunat dhe gocat e rinive të qyteteve tona për të marrë vendime dhe për të qenë aty ku caktohet e ardhme e qyteteve tona. Çuna dhe gocat e Freshit, ata që janë këshillat tonë bashkiak, erdhën një ditë e thanë kryetar, ashtu si kryeministri po bën një paketë për të ndihmuar qytetarët
shtresat nevoj, ata mendime ekonomike, personat me aftësi të kufizuar, ata që punojnë në punët më të vështira, në polici, zjarfikës, infermier, mjek, duhet të bëjmë dhe ne një paket për ndihmuar studentët. Dhe kjo është arsyeja pse për herë të parë në historinë e qytetit, një student e ka udhëtimin abonen falas, sepse të rinjtë e qytetit e propozuan, të rinjtë e qytetit e votuan dhe të rinjtë e qytetit e implementuan. Të rinjtë ta në këshillë bashkiak, erdhën thanë kryetar, shumë mirë kjo e aboneve, por duke qenë se kosto e ashtritur për kësaj lufte të mallkuar, duke qenë se sa dolëm nga pandemia tërmeti, shumë familje janë prekur, do të duhet të shohim dhe historinë e konvikteve. Dhe ju thash, mos më pyesni mua, jeni vetë në këshillë bashkiak, propozojeni, votojeni, implementoni. E propozuan, e votuan, implementuan dhe sot konvikte në Tiranë janë me 50% ulje sepse kur të rinjt përfshihen, jo si garniturë, jo me teori konspiracioni, jo për djegur selinë e tyre, po përfshihen me vot dhe vendimarje, ata bëjnë gjëra të mrekullueshme. Përpara se të fillonim këtë punë, kishte një debat shumë të madh. Karta rinore, karta rinore, karta studentore. Edhe kur përshikoja ato primaret e tyre, i thënçin, njëri thoshte karta studentore është komplet kot, është vetëm transporti falas dhe nuk ka në i gjithë madhe. Tjetri që ta përvërcon dhe thoshte karta studentore si javlen fare, është vetëm konvikti me gjysëm të çmimi dhe nuk javlen fare. Ajo tjetra e tritoli thoshte karta studentore është komplet palidhja, ka vetëm 1600 shërbime ku merë në një diskaun, po nuk ja vlen fare. Në një farë mënyre, edhe kundërshtarët tanë më të mdhenjë, janë këthyre në reklamusit më të mdhenjë të punës sonë. Por, për te i festës, sot është një moment për reflektim. Sot është një moment për reflektim. Pse jemi ndryshe nga tjerë? Çfarë na bën ndryshe? Kur ti shikon që ka të rinj, ose forca politike që i shtyn të rinj dhe thonë të mos asfaltohet një rrugë, të mos bëhet një bulevard, të mos bëhet një kënd lodrash, të mos bëhet unaza e Tiranës, të mos bëhet sheshi Skënderbej, të shprishet piramida, të mos ndërtohet teatri, të bllokohet Kalaja, të mos bëhet liçeni. Çfarë politike është kjo? Çfarë politike, çfarë lidhje ka kjo me rinin? Ne jemi duke folur sot për një industri të re, që është ajo e kodimit. Ata janë duke folur akoma për asfaltin e rrugëve. Ne sot jemi duke folur për kripto, për blockchain, për inteligencë artificiale. Ata janë akoma ke 97-a, 98-a, poshtë zhvillimit, poshtë rrugët, poshtë unaza, poshtë sheshi, poshtë bulevardi. Nuk ka logjik, miqtë mi. 31 vjetë, nuk janë pak. Dhe 31 vjetë kush ka themeluar freshin, e ka filluar me atë plakun me Saliun, në vitet kur ishte një sistem represiv ndaj atyre që quheshin të majtë dhe progresistë. Imaginoni mas 31 viteve, për ata që sot janë themelusit e freshit tu me ne sot, është akoma Saliu, dhe akoma i inkurajon të rinjt e ti, si të djegin selin, si të blokojnë projektet, si të ndalojnë zhvillimin. Shok, miq, sot nuk na duhet që të flasim vetëm me njëri tjetrin. Ftesa ime për ju sot është të flisni dhe me ata që nuk mendojnë si ne, për t'i thënë, jemi të rinj, kemi një jetë, një plak i lojtur nuk mund të mbaj pengë, një politikë e mbrapsht nuk mund të blokoj qytetin, e ardhmja e përket çunave dhe gocave dhe freshi është organizata më e hapur, më përfshirëse, më idealiste, më energjike dhe më fituese për të përfaqësuar çunat edhe gocat e Tiranës. Miqtë mi, ne nuk na mjafton që të rrim vetëm me njëri tjetrin, ne duhet të flasim edhe me të tjerë. Ju më thoni Lali, po unë jam shumë i ri dhe shumë i pafuqishëm për të ndryshuar botën. Dhe pyetja që un kam për secilin për jush, dakor, ndoshta për botën është shumë e vështirë. Po veten mund ta ndryshosh dot? Zakonet e tua, mënyrën si flet, mënyrën se si ndihmon njerëzit, mund ta ndryshosh? Mund ta ndryshoni veten? Po mirë. Nëse mund ta ndryshoni veten, mund ta ndryshoni klasën tuaj, sepse një njeri që ka fuqi të ndryshojë veten e vet, mund ta ndryshojë dhe klasën e vet. Mund ta ndryshojë dhe klasën e vet. Mund ta ndryshoni klasën tuaj? Po mirë, një njeri që mund ndryshoj klasën e vetë, pasi ka ndryshuar vetën, mund të ndryshoj dhe gjithë shkollën e vetë, gjimnazin ose universitetin, se po ke fuqi ndryshosh një klasë, pa tjetër që me atë klasë mund ndryshosh, po në qofë se mund ndryshosh shkollën tënde,
Mund ta ndryshosh dhe rrugën e lagjës tënde, se kur ke fuqi ndryshosh një shkollë, mund ndryshosh një rrugë. Po nëse arrin të kthesh, të bësh për vete, të motivosh, të inkurajosh, të frymëzosh rrugën e lagjës tënde, mund ta frymëzosh gjithë lagjën tënde? Po nëse mund frymëzosh gjithë lagjën tënde, mund ta frymëzosh gjithë qytetin tënd? Po nëse frymëzon gjithë qytetin tënd, mund ta frymëzosh gjithë qarkun tënd? Ndaj, asnjë çund, asnjë gocë nuk është i vogël dhe i pafuqishëm. Kush ndryshon veten, ndryshon klasën. Kush ndryshon klasën, ndryshon shkollën. Kush ndryshon shkollën, ndryshon rrugën. Kush ndryshon rrugën, ndryshon lagjën. Kush ndryshon lagjën, ndryshon qytetin e vet. Dhe kush ndryshon Tiranën, Kamzën, Vorën, Rrogozhinën, Kavajën, ndryshon gjithë qarkun ton të mrekullueshëm. Kjo është formula jonë. Ky është motivimi ynë, edhe kjo është energjia e forumit rinor eurosocialist të Shqipërisë. Sot është data 15 janar. Dhe ndërkohë kemi një datë tjetër, që është data 15 maj, ku ne duam që të gdhiemi fitimtar 15-0 në të gjitha bashkitë e qarkut tonë. Ndaj, miqtë mi, është shumë e rëndësishme të jeni përmendur atë që quhet aktivist, një vegël, një instrument, një mënyrë se si ne aktivizohemi, se si ne frymëzojmë tjerët, se si ne shpërndajmë lajmin e mirë të punëve që janë bërë. Sot jemi në një situatë ku po të shikoni kundërshtarët tanë sulmojnë strategjitë tona që funksionojnë më mirë, se ndryshe nuk do i sulmonin. Patronazhisti është ai çuni dhe ajo goca që vjen ke dera gjatë kohës pandemisë dhe thotë ja një kuti me ushqime, ja qesja me ilaçe, ja të të mas tensioni dhe temperaturën për një plak, për një gjysh, për një gjyshe, për një të moshuar, të vetmuar. Patronazhisti ishte ai që shkonte derëm-derë dhe thoshte ç'a ndime ke nevojë mbas tërmetit. Ku ke probleme me çatin? Ku ke probleme me murin? Ku ke probleme me humbje dhe pasoje që mund të kesh pas për tërmetin? Ata e sulmojnë patronazhistin, se në fakt patronazhisti ishte aktivisti më i shkëlqyer i fitores sonë të fundit. Dhe sot, patronazhisti digital, aktivisti, është mënyra se si ne në mënyrë digitali, jo vetëm fizikisht, shkojmë tek çdo derë, shkojmë tek çdo zemër, shkojmë tek çdo mendje, i flasim çdo njeriu. Ndaj dhe unë besoj që ne do të kemi një betejë në çdo rrugë, në çdo lagjë, në çdo derë, po do kemi një betejë në çdo telefon dhe në çdo rrjet social për të treguar diferencën. Ju kujtoj që kur përmend emrin atyre të tjerëve, gjëja e parë që të vjen në mend në çdo sondazh është 97-a, ku gjithë prindrit tanë humbën gjithë paratë e tyre. Është 98-a, ku sulmohej me tank kryeministria. Është 21 janari që është javën tjetër për vjetori, ku vriteshin në shesh në bulevardin Dëshmorët e Kombit njerëzit me plumba në mish. Kurse kur ti përmend Partinë Socialiste dhe Freshin, ti kujton vitin ku ne ishim kryeqyteti europian i rinisë. Vitin ku ne jemi qyteti europian i sportit 2023. Ti kujton piramidën, ti kujton sheshin e ri Skënderbej, ti kujton aktivitetet e panumërta që patëm për të rritur imazhin Tiranës dhe Shqipërisë. Ti kujton pazarin, ti kujton këndet e lodrave, ti kujton 43 shkolla të reja, kampusin e ri, Universitetin Bujqësor të Tiranës, konviktet e reja të inxhinierisë, konviktet e reja të mjekësisë, kampus